4 emigrantë të dyshuar si ilegal kanë vdekur dhe 11 të tjerë janë shpëtuar pasi një varkë është mbytur rreth 11 kilometra larg brigjeve të Miami-t në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njoftuar rojet bregdetare. Ekipet e rojes bregdetare gjetën të mbijetuarit, të cilët mbaheshin ende pas mbetjeve të varkës së tyre, pasi ishin përgjigjur një thirrje shqetësuese për shpëtim. Pjesa më e madhe të mbijetuarve raportohen të jenë nga Haiti dhe Jamaika. Një prej tyre u çua në spital pasi kishte nevojë për kujdes mjekësor, ndërsa të tjerët u dërguan në paraburgim me dyshimin se ishin pjesë e një operacioni trafikimi. Rojet bregdetare thonë se nuk kanë besim se mund të gjendet ndonjë tjetër i mbijetuar, ndaj të pezulluan kërkimet në ujërat e Miami-t. Tashmë është bërë e zakonshme që emigrantë ilegal nga vendet e Karaibeve si Haiti dhe Kuba të ndërmarrin nisma të dështuara me varka të papërshtatshme e me udhëtime të rrezikshme drejt brigjeve të Floridës, me shpresën për të hyrë në territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Roja bregdetare ka kapur 1357 kubanez dhe 508 haitian, ende pa shkelur në tokën amerikane brenda aktivitetit deri më 30 shtator.